Mua nuk më donte askush. Askush nuk më pranonte. Njerëzit që më shihnin kthenin kokën, ndërronin rrugën ose më shihnin me përçmim. Për pjesën më të madhe të jetës sime, burrat më kishin përdorur. Por as ata dhe as të tjerët nuk thoshin ndonjë fjalë të mirë për mua. Unë nuk guxoja të flisja me ndo kënd në publik, përndryshe më refuzonin dhe më poshtëronin. Kështu që unë përpiqesha të shmangja njerëzit, sa më shumë që të ishte e mundur. Patjetër që duhet lëvizja ndonjëherë, por zgjidhja kohën kur kishte më pak njerëz. Unë besoja se Perëndia ekzistonte, por e kisha shkelur pjesën më të madhe të urdhërimeve të tij. Nuk kisha shpresë për të ndrejshur jetën time. Nëse njerëzit nuk donin asnjë lidhje me mua, si mund të prisja që Perëndia i shenjtë dhe i drejtë më pranonte?